Prej më shumë se 30 vitesh banorët e fshatit Drenov në Mallakastër vuajnë mungesën e ujit. Fshati nuk ka një rjet ujësjellësi, ndërsa e vetmja çezëm që dikur furnizonte zonën sot është tharë. Edhe puset nuk janë zgjidhje, pasi përgjatë verës ata thahen nga temperaturat e larta. Banorët thonë se edhe pse kanë bërë disa herë kërkesa, bashkia nuk ka kryer asnjë investim. Ndërkohë që edhe pse janë pa ujë të pishëm, pushteti vendor nuk harron të vjel rregullisht taksën e ujit. Jo, ujë s'ka. Ku dikush në Babarrej, në puset që kanë patur puset në muaj qershor korrik, thahet, edhe nuk ekziston me fjalë. I blejnë ujë aty me 10.000 lekë në drekup. Depot që kanë ekzistuar pas sistemit të mëvojshëm, me fjalë që kanë ekzistuar, janë diku janë dëmtuar, edhe linjat janë dëmtuar, nuk ka, me fjalë duhet bëhet linja të reja. Gjithë fshati vuan për ujë. U ngordhin baktit për ujë, ngordhin njerëzit, marrin lemenisën. Është fatkeqësi fatkeqësi. Fshati s'ka pikë ujë. Ata që kanë me kraj janë farë, ka njëri për shembull pus atje lart. Ai ka ujë me bollak. E shet 5000 lekë depon. 5000 lekë depon ai, 5000 do transporti që ta bjem ujë. Na atje ne këtu tek do 10000 lekë të 10 lekë talujë. Ti vetë blet. Mirë ujë kanë pus, pa ska pus ikën andi më pan. Eshtë i qesë ma tje ven dhe radhët, në dhe ku t'i vi radha. Ska rrru i fare, që ku ka qenë edhe hodra njërë me një kohë. Haresa për investime ndër vite ka bërë që një pjesë e mire banorve të braktisim fshatin, dhe në rreth 400 familje të mbetura ka vetëm të moshuar,